Njëra nga familjet e cila tre vjetë më parë gjatë një aksionit e policis për të arrestuar të shumë kërkuarin drejtan dajti humbi një antartë të saj, oficerin e policis Sajmir Dushkolari, tronditit nga një, një tjetër tragedi. Islam Dushkolari, babaj i Sajmirit është vetë me armë gjahu. Në ka ndodur në avërsit e zonës të selvis dhe me njerë forcët e rendit kanë bëritur në vend gjarje. Borime pra policis që arrojnë se nuk dijen endë shkakje dhe arsyet që e shtu në viktimon Nuk përjashtohet nga efektivat blu mundësia që islam du të të vuante nga depresioni, pasi tre vjetë më parë pati humbur edhe djalin e ti, oficerin se mirë du të i cili gjetë e vdekin se bashku me tre kolektë të tjerë në një aksion të forcave të rendit, për të arrestuar dritan dajtin, personin mund kërkuar të asaj kohë nga drejtësie shqiptare. Par, në gjarë e ndodhi tre vjetë më parë dhe familjarët e oficerve të rëndë në detyrë nuk kanë rreshtur se kërkuar i drejtësi dhe ndëshkim për njeriu që u mori jetën tre ditë më të rinj, pjesë e forcave të skuadrës së operacioneve speciale.